Shku në ora qani. E pse? Valloj non më dëk që patën me fol diçka veç ata dy. E shku ndëllë. A tho, qa pas kanë me fol me non? Hajt be non, se punë tyne vjen. Po. Veç po tutna mos po bojnë ai sen apet. Qa kanë me bojnë non? Edhe me bo, nuk kena qa me ndryshu. As pe një bobën e migjë no? Jo, me ndryshu nuk mujna. Veç Zoti madh e din se çka vjen apet. Non, mirë e ko boba e migja. Nuk shkoj jeta gjithë të vujt për këti zullumqari. Paj po bre non. Po duhet më bashku krejt shqiptarët për me largu ato prej këtuhit. Se ndryshe nuk mujnë. Non, do të m'ja nis dikush. E ka dal dole, kanë me na u bashku edhe tjertë. Kur ta shohim që na pi dolim zot Kosovës. Një mër djali jam. Ti po duket e lehtë kjo farë pune. Non, çka të thët boba e migja, unë në krah kam ju nejt. Valla bre, krejt kryt e tyne e ki. Krejt ju ke go. Jo be non, po shyqyr që ju kum go për të mirë. Po bre non. Po unë veç po tutna mos po ndodh naj sen e keqe. Se lumi ai që punon për vend vet. Non, liria nuk fitohet lehtë. E na e dim këtë punë mas mirti. E nuk e kem njet më nol.